Një mision në kërkim të njerëzve të humbur. Një mision në kërkim të mistereve të pasqitura. Drejt për së drejti në Radio Televizionin Shqiptar. Me ju, Aida Shtino. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma publik që unë kam të ftuar në studio si çdo të mërkurë, të nderuar miq shqiptar kudo që ndodhemi. Ndodheni, ju ftoj të ndiqni sonte drejt për së drejti pra në Televizionin Publik Shqiptar, në valë satelitore dhe toksore. Emisionin Njerëz të Humbur, një emision i cili merret tashmë 8 vjetërisht me kërkimin e personave të humbur dhe të zhdukur, por këtë sezon dhe mistereve të pasgjidhura. Ndërkohë unë do doja t'ju vija ndjeni se sonte do të jetë një mbrëmje e gjatë kërkimesh, kemi 3 raste për të publikuar, do të vazhdojmë sërish pra me historinë e Julian Çelës, po unë do të doja fillimisht të ndiqnim edhe njëherë cila do të jenë 3 rastet kryesore të kësaj mbrëmje. Ndjekim promo dhe kthehemi më herë në studio. Sonte në Njerëz të Humbur do të ndiqni. Rikthehen kërkimet në pikën 0 për Julian Çelën, cilat janë atë momente ende të paqarta ditën që është zhdukur. Albert Ndokaj pret biletën nga Greqia për të ardhur në Shqipëri, por në të vërtetë ajo që mbërrin është vetëm valizha e tij. Çfarë zhvillimesh të reja ka nga Amerika për Shege Salaj? Pra këto dhe të tjera të nderuar miq, prandaj qëndroni këtë mbrëmje me ne, mund të kontaktoni në numrat tanë të telefonit të cilët i keni të afishuar në ekranin tuaj, janë 3 numra fiks, ku ju mund të kontaktoni dhe të lini informacionin tuaj, sugjerimet, denoncime rastesh të reja, por në dispozicionin tuaj, si çdo të mërkurësh dhe numri celular, ku ju aty mund dërgoni informacionin në përmjet një mesaj, i cili nuk ju kushton, ka vlerën e një mesazhi të thjeshtë. Por mund klikoni edhe në faqen tonë zyrtare, pra www.njerëztehumbur.al, si dhe mund të flisni drejt përse drejti sonte nëpërmjet rrjetit social Facebook në faqen Njerëz të Humbur, në të cilën ju mund të jepni sugjerimet, informacionet tuaja dhe sonte kontaktoni drejt përse drejti online me stafin e misionit Njerëz të Humbur. Pra, ka shumë mënyra për të kontaktuar këtë mbrëmje me ne, do tjetë si që thash një mbrëmje gjatë, unë do të doja vëmendjen e gjithë teleshikuesve, të cilët kanë informacione për djalin 10 vjeçar Julian Çela, i cili vazhdon të rezultoj i zhdukur për familjarët e ti. Shpresoj që sonte të kemi mbështetjen tuaj, do të qëndrojmë gjatë e kjo ollësi, por do t'ju sillim në vëmendjen tuaj dhe një histori tjetër për një person i cili në datën 3 janar ka hypur pranë autobusin nga Volos i Greqisë për të mbritur në Shqipëri, por nuk ka mbritur asnjëherë. Valizhet e tij ndërkohë i ka marrë vllai i tij, ndërsa Albert Ndokaj nuk dihet se çfarë dëtimi ka marrë. Do të vazhdojmë dhe me historinë e cila çon kërkimet tona drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës në kërkim të Shege Salaj. Por për të gjithë ju që nuk na keni ndjekur javën e kaluar, unë do doja të nderuar miq të ndiqnim çfarë ka ndodhur një javë më parë në këtë studio. Ndjekim menjëherë pra një përmbledhje të shkurtër të gjitha atyre rasteve që ne kemi publikuar dhe kthehemi menjëherë në studio. Njerëz të humbur i datës 9 janar 2013. Vazhdojmë me investigimin dhe kërkimin e personave të humbur, të cilët do të jenë si zakonisht pika kryesore e programit. Historitë të cilat ishin përgatitura të mbrëmje, që janë të shumta dhe të ndryshme nga njëra tjetra. Julian Çela, vogëlushi 10 vjeçar, vazhdon të jetë i zhdukur prej më shumë se 40 ditësh. Tashmë kërkimet për të janë shtrirë edhe më gjerë, në Kosovë dhe për te kufive. Informuan të kolegët se ka patur informacion tjetër që vinte nga Kosova. Po? Në fakt nuk është hera e parë që vin informacion nga Kosova. Bilesa dhe familjarët kanë qenë edhe në Kosovë. Një email tjetër që vjen po prapë nga Kosova, një zotëri thoshte që një djalë i ngjashëm me Julianin do shpar ditën e djeshme rreth orës 9 tek stacioni i autobusave në Suarek. Dhe po kërkonte, po pyeste për të gjetur cili ishte autobusi që shkonte në drejtim të Prizrenit.
u kërkua fati lazim dedjes nga peshkopia nga vajza e tij Merita që ndodhi në Francë. Një histori e dyshimt, ku thuaj se lazimi kishte vdekur në një aksident në vitin 1974, por vitë më vonë, pas hapjes së arkivolit, rezultoi se ato eshtra nuk ishin të tij. Në rubrikën Ironia e fatit, një histori e veçantë ishte edhe ajo e Shege Salaj. Kur ajo ishte vetëm 11 vjeç, u birësua nga një çift amerikan. Të afërmit e saj kanë dëshirë të marrin vesh se ku e përfunduar vajza. Pas shumë kërkimesh, u bë e mundur dhe gjetja një adrese në kontinentin amerikan. Shega shëndoshe mirë, jeton në Oregon të Shteteve Bashkuara Amerikës, vazhdon shkollën për pikturë. Kam folur me një person i cili ka dëgjuar historinë e Shegës dhe na premtoi se do ta ndihmonte pasi jetonte shumë pranë vendit që ne thamë se ajo jetonte bashkë me familjen. Por çfarë ka ndodhur gjatë gjithë javës që ne kaluam së bashku, unë fillimisht do doja të falenderoja të gjithë ata të cilët kanë telefonuar, madje edhe gjatë gjithë javës, dhe kanë dhënë informacione, kanë dhënë sugjerimet e tyre për gjitha rastet që ne kemi prezantuar javën e kaluar. Dua të them se çdo histori pra që ne prezantuam javën e kaluar pati zhvillime të rëndësishme, të cilat do t'ja u themi këtë mbrëmje. Megjithatë, unë do doja të filloja edhe një herë emisionin e sotëm në sloganin ton të bashkojmë të gjithë të nderuar miq shqiptar kudo që ndodheni. Ju nëpërmjet informacioni dhe ne nëpërmjet kërkimeve tona dhe le t'i kthejmë këta njerëz në shtëpi. Shpresoj në ndihmën tuaj këtë mbrëmje dhe do doja fillimisht të kalonim në një blok pasaportash televizive, do të jenë 10 raste të cilat i kemi përgatitur sonde për të publikuar, janë persona të cilët kanë humbur kontakte me familjarët. Persona të zhdukur në rrethana misterioze, prandaj do t'ju lutesha në emër të familjarëve të tyre, nëse i keni parë këta njerëz, nëse dini diçka për fatin e tyre, mos ngurohuni, por thjesht një telefonat do të ndihmonte shumë dhe secili nga ju do të bëheshe pra një urlidhse ndërmjet familjarëve me personat, me njerëzit e tyre të dashur, të cilët nuk dinë se ku i kanë. Ndjekim 10 raste pasaportash televizive dhe kthehemi më herë në studio. Jemi kthyer në studio të nderuar miq, pra për të gjithë personat që ju sapo pat në ekranin tuaj, nëse i keni parë këta njerëz, nëse keni dëgjuar të flitet për ta, nëse dini diçka për fatin e tyre, unë shpresoj që ju telefononi këtë mbrëmje. Pra edhe një herë do të doja t'ja përsërisja numrat tanë të telefonit, i keni të afishuar në ekran, ka shumë mënyra për të kontaktuar sonte me ne. Dhe vazhdojmë rrjedhën e emisionit ton, pasi siç e thash dhe pak më përpara, sonde do të vazhdojmë sërish me historinë e djalit 10 vjeçar, Julian Çela. Dhe për këtë arsye të ftuar në studio ne kemi nënën edhe motrën e tij, zonjën Luze dhe anën. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, urdhroni. Mirëmbrëma Luze, si keni qenë mirë. Mirëmbrëma Ana, urdhroni. Ditët kalojnë, javët kalojnë dhe ja ku jemi sërish sonte këtu. Me shpresën se ndoshta do të marrim një lajm për Julianin. Të nderuar miq, inshallah shpresoj. Unë fillimisht do doja të ndiqnim të gjithë së bashku një insert që stafi im duke kërkuar në bazë të informacioneve që ju keni dërguar. Por dhe një herë, duke ju rikthyer historisë nga e para, duke parë se ndoshta
gjatë kërkimeve, gjatë hulumtimeve. Ndoshta kemi lënë diçka, një boshllëk të pa kërkuar, pra të pa hulumtuar. Jemi kthyer edhe një herë nga e para të gjithë kësaj historie, historisë së zhdukjes misterioze të djalit 10 vjeçar, Julian Çela. Unë shpresoj të gjithë ju që dini të vërtetën për Julianin, shpresoj të telefononi këtë mbrëmje. Në qoftë se ka mundësi dhe është e mundur se na ndjek dhe Juliani, thjesht një telefonat, një mesazh, dikuaj numrat e prindërve të tij, ka të motrave i ka, thjesht të lajmëronte se është ndoshe mirë. Sonde, si që thash dhe në fillim, do të qëndrojmë gjatë tek historia e Julianit, prandaj kam shpresë shumë në mbështetjen tuaj, ashtu siç na keni mbështetur në çdo emision. Por fillimisht do doja të ndiqni me një insert së bashku, duke rikthyer edhe një herë historisë nga e para, që nga momenti që ai është larguar nga shtëpia dhe deri tek pika 0, siç e quajmë ne, momenti që është zhdukur. Ndjekim insertin dhe kthehemi më një herë në studio. Ashtu si ditët vazhdojnë të lënë vende njëra tjetrës. Me të njëjtën shpejtësi, duket se rritet misteri i zhdukjes së 10 vjeçarit Julian Çela. Çdo herë versione të reja dhe informacione që të çojnë nga njëri cep i Shqipërisë në tjetrin, por edhe jashtë saj. Duke qenë se personazhet në histori vijnë dhe shtohen, ajo që mbetet është verifikimi i fakteve, që për hir të së vërtetës, her pas here të kthejnë në pikën fillestare. Afër mesditës së premtes së 30 nëntorit 2012 në lagjën e Laprakës në Tiranë. Ndodhemi në lagjën e Laprakës. Mbrapa kurizit tim ndodhet karburanti i ashtu quajtur karburant Kupola. Vendin në të cilin deklaron motra e Julian Çelës, ana se ka parë për herë të fundit vëllain e saj rreth orës 12 pa një çerek të datës 30 nëntor të vitit të kaluar. Në fakt, nga ato çfarë kanë deklaruar familjarët, djali i vogël Juliani nuk duket në kamerat e sigurisë të Kupolës, pasi ka qenë më mbrapa dhe është kthyer në drejtimin e kundërt andej nga ka ardhur. Deri rreth orës 3, sipas dëshmitarëve, dihet se ai ka qenë në internet kafe në lagjës. Më mbrapa nuk dihet se çfarë ka ndodhur me të. Jemi munduar të takojmë disa dëshmitar të ndryshëm për të pyetur se çfarë dinin rreth Julianit. Në fakt ka qenë njëri prej tyre i cili disa ditë përpara sa të humbiste, ka qenë bashkë me Julianin deri në orën 4 të mëngjesit në disa internet kafe të ndryshme, të paktën siç thuhet, këtu në qytetin e Tiranës, por asnjëherë nuk ka deklaruar të vërtetën se ku kanë qenë dhe me cilët persona janë shoqëruar atë natë. A ka lidhje direkte apo indirekte me zhdukjen e Julian Çelës kjo gjë? Kjo ndoshta është shumë herët për të thonë, megjithatë kërkimet tona vazhdojnë më tej. Pak metra larg vendit ku Juliani është parë për herë të fundit nga motra Ana, ndodhet qendra e internetit të cilën djali e frekuentonte shpeshherë. Zana, pronarja e qendrës së internetit, ka qenë një ndër personat e tjerë të cilët e kanë parë Julianin pas takimit që ka patur ky i fundit me motrën e tij. Fillimisht ajo ka deklaruar se një person i panjohur e ka kërkuar 10 vjeçarin të dalë për jashtë. E më pas, ai nuk është rikthyer më aty. Më vonë, po ajo ka përmendur emrin e një djali rreth 13 vjeç, i quajtur Gëzim, i cili mund të jetë shoqëruar me Julianin dhe për rrjedhoi duhet të ketë DNA për vendodhjen e tij. Nga ana tjetër, ky adoleshent është i mirënjohur nga policia si person me precedent të shumë penal, kryesisht për vjedhje në shumë banesa në qytetin e Tiranës, por edhe më tej. Ku dhe si u njoh Juliani me këtë person? Hipotezat janë të shumta, por ajo që të bën akoma të dyshosh është se Juliani njihej me një tjetër djalë, rreth 18 vjeç, i quajtur Eridon, për të cilin po ashtu thonë se është me precedent penal për vjedhje. Emri i Eridonit në këtë histori është shfaqur që në momentin e zhdukjes së Julian Çelës, për shkak të një veprimi të pazakontë të këtij të fundit, 5 ditë përpara humbjes. Më datën 24 nëntor 2012, Juliani ka dalë nga shtëpia dhe ka shkuar tek banesa e tezës së tij, po në lagjën e Laprakës. Nga ora 22 po asaj date, ai ka folur nëpërmjet internetit me të ëmën, Luzën në Facebook, dhe i ka thënë se do vinte në shtëpi. Pak çast më vonë, pasi ka mbyllur bisedën,
ai ka dal nga shtëpia e tezës së tij, vetëm i pashoqëruar nga askush dhe nuk dihet se ku ka shkuar. Në orën 4 të mëngjesit të ditës tjetër, 25 nëntor 2012, ai ka mbërritur në shtëpinë e tij, i trembur dhe i hutuar. Pas insistimeve të nënës së tij për të treguar se ku kishte qenë, ai kishte deklaruar se kishte qëndruar një pjesë të mirë të kohës tek qendra e internetit, pra tek zonja Zana, e më pas kishte lëvizur nëpër qytet. Më vonë është mësuar se versionet e tij mund të kenë qenë pjesërisht të vërteta, pasi bashkoheshin në një pikë të përbashkët. Atë natë, Juliani kishte shkuar vërtet tek qendra e internetit ku kishte takuar Eridonin, me të cilin gjatë gjithë natës nuk dihet se ku kanë qenë dhe se me çfarë janë marrë. Edhe jashtë kameras tonë, ky person nuk ka pranuar të flasë, duke e shtuar edhe më shumë dyshimin në implikimin e zhdukjes së Julian Çelës. Pra Juliani kishte dy shok, për të cilët familja thotë se nuk kanë qenë në dieni se djali i tyre shoqëroi me ta. Gëzimi 13 vjeç dhe Eridoni rreth 18 vjeç. Të dy më të mëdhej se Juliani, e të dy persona me precedent penal për vjedhje. I habitshëm është fakti se Gëzimi dhe Eridoni po ashtu njiheshin mirë me njëri tjetrin, pavarësisht se nuk janë banorë në të njëjtën lagje. Emrat e tyre, sipas familjes, janë mësuar vetëm pasi ka humbur djali, ndërsa Gëzimi thuhet se mbahet i mbyllur në një qendër riabilitimi për të rritur, Eridoni shëtit i lirë nëpër Tiranë. Qendra e internetit po ashtu funksionon për mrekulli, pavarësisht se të zotët e saj nuk pranojnë të na japin asnjë sqarim që do të na ndihmonte në zgjidhjen e kësaj enigme. Të gjithë në këtë histori janë më të mëdhenj, edhe ata të cilëve nuk u është përmendur emri, dhe e gjitha kjo duket se është një lojë më të rriturve, të cilët prej shumë kohësh heshtin pas rrëmbimit të 10-vjeçarit Julian Çela. Pra si që ndoqëm dhe nga kronika, gjithë shka vazhdon pra në intensitetin e saj, qdo personat janë, internet kafeja vazhdon të punoj, shokët e ditë shkollës vazhdojnë të shkojnë në shkollë, i vetëmi që mungon nga të gjithë këta është Juliani 10 vjeçar. Të ndëruar miq, mos harojmë ka qenë vetëm një fëmijë 10 vjeç. Ka shumë enigma në gjithë këtë histori, me gjitha të, ne na intereson të dim çfarë bë me Julianin, ku është ai momentalisht. Edhe njërë më mbroma, mirë se keni ardhur. Ndërkohë që ju thashtë dhe pak më përpara, pra, që nga e mërkura e kaluar dhe deri më sot, unë do doja t'ju pyesja edhe njërë në qofse nëse ka pas në një telefonat anonim në familja, apo ka ndryshuar diçka, keni filluar të dyshoni diku tjetër, çfarë mund të na thoni sonte, pra, apo gjërat kanë vijuar si më parë? Më ratë parë urime për emisionin. Falem derit. Nuk kemi pas asë një telefonat, asë një gjithë. Në një Pra është një heshtë e plotë. Angelë, jo. Unë, jo pa qëllim sot e thashtë e pak më përpara, që do doja t'i ktheshim edhe njerë historis nga e para, duke parë ndoshta mund kemi lënë ndonjë detaj pa përmendur ose diçka tjetër që mund ta kemi anashkaluar të gjithë së bashku, pa e vënë re, por që ndoshta duke ju kthyer për herë të dytë, ndoshta është e rëndësishme. Atë ditë pra, kthehemi edhe një herë te momenti që ai ka dalë nga shtëpia. Në çfarë ore ka dalë dhe kush ka qenë personi i fundit që e ka përcjell nga shtëpia, nga banesa? Unë kisha dalë më përpara, në fakt. Kush ishte atë ditë në banesë? Ishte Ana. Goca tjetër. A i doli u ngrit si zakonisht, ana mund të na tregosh si ka qenë atë ditë? Po, si zakonisht u ngrit, ndeti pak në shtëpi, pastaj thon po ngrish me banesën. Do të vi prapë. Mbas orës 12 ta takoj on tek Upolja. Jo, atë ditë në mëngjes, ju e dini që ai kishte shkollë ishte data 30 nëntor apo jo? Me njërë mbas festës së pavarësisë, kanë qenë disa ditë fëmijët kanë pas pushime. Atë ditë ka qenë e premte apo jo? Sa ka qenë ora kur zakonisht çohesh herët në mëngjes, atë ditë jo. Gjysmë mbi. Aha. Në atë orë çohesh për ditën. Hëngri mëngjes, si ka qenë dita? Po, mëngjes, pastaj tha, un po dal pak tha deri këtu, tha dhe nuk vonoj. Tash po jam në shkollë. Tha më tha, sot janë orë të shkurtuar, dhe më thënë nuk është se është në imësim, tha. Dhe po dalë, tha. Pra, që në mëngjes, a i kështë vendosur se me që janë orë të shkurtuar, disa atë ditë, në fakt kemi pyetur,
Dhe atë ditë disa shkolla kanë pasur mësim, disa të tjera jo, pra kanë qenë gjërat pak të çorientuara për sa i përket shkollave, duke marrë parasysh ishte edhe ditë e premte, një ditë para weekendit, kanë dy ditë përpara ishin pushim. Se kishte bën mësimet, po nuk e shtyva për të shkuar, më që ishte shumë rregull na gjatë pushimeve dhe nuk e shtyva të shkonte. Më tha e kam pushim, më thash s'ka gjë rri, unë e di që e ke mësimi, thash, po gjithsesi edhe s'ka gjë. Ju kishit dalë më përpara, thash apo jo? Kishit dalë më përpara. Shkova për të paguajtur të drita dhe Ndërkohë, Ana, ju e përcollët, a i doli, sa ka qenë ora? Në basë orës 11. Në basë orës 11. Tha do dalë, ju tha se do shkonte të internet kafeja, apo? Po dalë të rektu, tha të losë pak me shokot, tha, dhe. Kur zbriste, kur dilte e për jashtë, ka pasur shok përveç këtyre personave që ne përmëndëm dhe që kanë dalë gjatë historisë, por aty në lagja, afër banesave, ka pas shok të tjerë? Vetëm nuk ka shok edhe unë nuk i pranoj shokët në shtëpi, më thënë. Edhe kur i thurisni, nuk... Ditë qa veti, thosha, nuk ka për dalë edhe nuk e lija të dilte. Dhe ndaj nuk janë njofë shokët, se unë nuk i pranoj e kur shokë në shpi. Dhe përveç një a dy të klasës, komunikoni në klasë dhe e dinë, dhe në tonë. Kurse këshu jashtë klasës, se ka të përnë në klasë. Pra, s'ka pas shokët të tjerë komëshinja aty që të dite të luan të jo? Jo, nuk të dite. Sa ka qënë shkolla, distanca nga shpia e ti dheri të shkolla, sa ishte afër? 25 minuta. Shokët e shkollës, kishtë ke pasur shokë në shkollë? Që ju flisë edhe juve në shpi që kjo ka qenë shoku imi ngushtë, ose shoqë, ose si që mund të flasë që do fëmi. Zakonisht, dhe më thonë, jo që... Ka pas në një shok të ngushtë? Shok kishtë, dhe më thonë, për brenda në shkollës, dhe më thonë, nuk... Kishtë dëshirë në njërë që mirë të në një shok vetë e shpia, dhe... Po kjo shkonte në për shpi të shokve? Vetë ma i që ka qenë njëri të neve dhe ka shku të ka i... Më fjallë, brenda ditës shkoj ditën tjetër. E ka pas largë shpina i, ku e ka pas? Në Don Bosco, afer. Në Don Bosco, pra afer me banesën tuaj. Kjo ka qënë hera e parë dhe fundit që kjo shkonte tek shokët e shkollës? Nuk shkonte, jo, më përpara nuk shkonte. As nuk shkonte të më thonë se nuk... Kush ka qënë, cili ka qënë shoku i ti më ingusht, pra, përveç shokët e shkollës, ose dhe rethit ti familjar, ka pas në një person që kjo kote fundit... Djalin e mbesës edhe qunin e vlajt. Këto ishën më të rritu që qurëshin se rrinte me mosha më të mëdhaje, vetëm këto ishën që janë 16 vjetës, do me thonë që kjo rrinte. Kote të fundit pra rrinte vazhdimisht me ata? Po, po. Gjatë gjithë kohës kanë një. Të këshpite njëri tjetrit, dilnin bashkë? Kjo shkon të ndi, më shumë. Sa to ishën të dy apër edhe. Djalit tjetër kjo 16 vjeçar ishtë djalin mbesës tua, ja po jo? A i në qëfar shkollë, në të njëtë në shkollë? Jo, jo, apo ka që në shkollë në Laprak. Të kërkojnë djesë? Po, do të flasë me mua. Alo, mirë mbroma. Po, ju dëgjojmë, zëtri. Mirë. Po? Për kë edhe njëherë? Do t'i lutesha regjisë, le të nxjerrim dhe njëherë në foto Julianin. Po? Po? Është vetëm një. Është një... Po, po, po. Ju keni ndër një informacion? Po? Jo, është vetëm njëti person. Janë fotot të ndryshme dhe ti. Po.
Ju keni informacione, zotri? Po, mund të na i thoni? Po. Po, ju dëgjoj. Po, ju dëgjoj. Mund të rini pak në linjë, lutem. Do t'i lutesha regjisë të ma uli pak zërin, sepse duat të flasë me zotrin, ka një informacion të rëndësishëm. Ndërkoj, do doja të japim dhe njëherë insertin e Julianit. Japim dhe njëherë insertin e Julianit në mënyrë të tillë që unë të fitoj kohë për të marrë të sakt telefonatën. Atëre, nëse është e mundur, të japim dhe njëherë insertin ose pasaportën televizive të Julianit. Alo? Po. Ashtu si xhditët vazhdojnë t'i lënë vendin njëra tjetrës. Me të njëjtën shpejtësi, duket se rritet misteri i zhdukjes së 10-vjeçarit Julian Çela. Çdo herë versione të reja dhe informacione që të çojnë nga një ricep i Shqipërisë në tjetrin, por edhe jashtë saj. Duke qenë se personazhet në histori vijnë dhe shtohen, ajo çfarë mbetet është verifikimi i fakteve, që për hir të së vërtetës, her pas here të kthejnë në pikën fillestare. Afër mesditës së premtes së 30 nëntorit 2012 në lagjin e Laprakës në Tiranë. Ndodhemi në lagjin e Laprakës. Mbrapa kurrizit tim ndodhet karburanti i ashtuquajtur karburant Kupola. Vendi në të cilin deklaron motra e Julian Çelës, ana se ka parë për herë të fundit vëllain e saj rreth orës 12 pa një çerek të datës 30 nëntor të vitit të kaluar. Në fakt, nga ato çfarë kanë deklaruar familjarët, djali i vogël Juliani nuk duket në kamerat e sigurisë të Kupolës, pasi ka qenë më mbrapa dhe është kthyer në drejtimin e kundërt andej nga ka ardhur. Deri rreth orës 3, sipas dëshmitarëve, dihet se ai ka qenë në internet kafenë e lagjës. Më mbrapa nuk dihet se çfarë ka ndodhur me të. Jemi munduar të takojmë disa dëshmitar të ndryshëm për të pyetur se çfarë dinin rreth Julianit. Në fakt ka qenë njëri prej tyre i cili disa ditë përpara sa të humbiste, ka qenë bashkë me Julianin deri në orën 4 të mëngjesit në disa internet kafe të ndryshme, të paktën siç thuhet këtu në qytetin e Tiranës, por asnjëherë nuk ka deklaruar të vërtetën se ku kanë qenë dhe me cilët persona janë shoqëruar atë natë. A ka lidhje direkte apo indirekte me zhdukjen e Julian Çelës kjo gjë? Kjo ndoshta është shumë herët për të thonë, megjithatë kërkimet tona vazhdojnë më tej. Pak metra larg vendit ku Juliani është parë për herë të fundit nga motra Ana, ndodhet qendra e internetit të cilën djali e frekuentonte shpeshherë. Zana, pronarja e qendrës së internetit, ka qenë një ndër personat e tjerë të cilët e kanë parë Julianin pas takimit që ka patur ky i fundit me motrën e tij. Fillimisht ajo ka deklaruar se një person i panjohur e ka kërkuar 10-vjeçarin të dalë për jashtë. E më pas, ai nuk është rikthyer më aty. Më vonë, po ajo, ka përmendur emrin e një djali rreth 13 vjeç, i quajtur Gëzim, i cili mund të jetë shoqëruar me Julianin, dhe për rrjedhoj, duhet të ketë DNA për vendodhjen e tij. Nga ana tjetër, ky adoleshent është i mirënjohur nga policia si person me precedent të shumë penal, kryesisht për vjedhjen në shumë banesa në qytetin e Tiranës, por edhe më tej.
Ku dhe si u njohë Juliani me këtë person? Hipotezat janë të shumëta, por ajo që të bën akoma të dyshosh, është se Juliani njihet me një tjetër djalë, rreth 18 vjeç, i quajtur Eridon, për të cilin po ashtu thonë se është me precedent penal për vjedhje. Emri Eridonit në këtë histori është shfaqur që në momentin e zhdukjes së Julian Çelës, për shkaktin e veprimit të pazakon të këtij të fundit, 5 ditë për para humbjes. Në datën 24 nëntor 2012, Juliani ka dalë nga shtëpia dhe ka shkuar tek banesa e tezës së tij, po në lagjën e Laprakës. Nga ora 22 po asaj date, ai ka folur nëpërmjet internetit me të ëmën, Luzën në Facebook, dhe i ka thënë se do vinte në shtëpi. Pak çast më vonë, pasi ka mbyllur bisedën, ai ka dalë nga shtëpia e tezës së tij, vetëm i pashoqëruar nga askush dhe nuk dihet se ku ka shkuar. Në orën 4 të mëngjesit të ditës tjetër, 25 nëntor 2012, ai ka mbërritur në shtëpinë e tij, i trembur dhe i hutuar. Pas insistimeve të nënës së tij për të treguar se ku kishte qenë, ai kishte deklaruar se kishte qëndruar një pjesë të mirë të kohës tek qendra e internetit, pra tek zonja Zana, e më pas kishte lëvizur nëpër qytet. Më vonë është mësuar se versionet e tij mund të kenë qenë pjesërisht të vërteta, pasi bashkoheshin në një pikë të përbashkët. Atë natë, Juliani kishte shkuar vërtet tek qendra e internetit ku kishte takuar Eridonin, me të cilin gjatë gjithë natës nuk dihet se ku kanë qenë dhe se me çfarë janë marrë. Edhe jashtë kameras tonë, ky person nuk ka pranuar të flasë, duke e shtuar edhe më shumë dyshimin në implikimin e zhdukjes së Julian Çelës. Pra Juliani kishte dy shok, për të cilët familja thotë se nuk kanë qenë në dieni se djali i tyre shoqërohej me ta. Gëzimi 13 vjeç dhe Eridoni rreth 18 vjeç. Të dy më të mëdhej se Juliani, e të dy persona me precedent penal për vjedhje. I habitshëm është fakti se Gëzimi dhe Eridoni po ashtu njiheshin mirë me njëri tjetrin, pavarësisht se nuk janë banorë në të njëjtën lagje. Emrat e tyre, sipas familjes, janë mësuar vetëm pasi ka humbur djali, ndërsa Gëzimi thuhet se mbahet i mbyllur në një qendër riabilitimi për të rritur, Eridoni shëtit i lirë nëpër Tiranë. Qendra e internetit po ashtu funksionon për mrekulli, pavarësisht se të zotët e saj nuk pranojnë të na japin asnjë sqarim që do të na ndihmonte në zgjidhjen e kësaj enigme. Të gjithë në këtë histori janë më të mëdhenj, edhe ata të cilëve nuk u është përmendur emri, dhe e gjitha kjo duket se është një lojë më të rriturve, të cilët prej shumë kohësh heshtin pas rrëmbimit të 10 vjeçarit Julian Çela. Jemi kthyer në studio, pra dham edhe një herë insertin rreth kërkimeve të dhe gjitha atyre dyshimeve që janë hedhur në lidhje me zhdukjen misterioze të Julian Çelës dhe jemi në këtë emision të drejtë për së drejti të nderuar miq, vazhdojmë të jemi në studio me familjarët e Julianit, me nënën e tij dhe me motrën e tij, me anën, e cila është edhe personi fundit që i ka parë apo jo, Ana? Nga familja. Ndërkohë që ju do të thoni pak përpara, ne kemi pasur një telefonat, ndërkohë është një zotëri i cili dëshironte edhe një herë pra të shikonte foton dhe insertin që ne sapo transmetuam. Janë duke marrë gazetarët informacione, gjithashtu dua të falenderoj të gjithë ata të cilët për momentin janë duke telefonuar, duke dhënë dhe sugjerimet e tyre. Ka pasur një telefonat e rëndësishme sonte, gjithsesi për momentin nuk do ta bëjmë publike, por gjatë zhvillimeve të emisionit do të shikojmë se si do çfarë detimi do të marri historia. Pra, të gjitha këto informacione për të cilat të gjitha vinë për djalin e vogël 10 vjeçar Julian Çela. Prandaj edhe një herë do doja që ju ta shikoni të mirë foton e tij për të saktësuar se këto informacione pra vinë ja është vërtet flasin për Julian apo një djalë i ngjashëm me të, sepse është në një moshë që zakonisht bashkë ngjajnë. Pra është një moshë që ngjajnë me bashkëmoshatarët e tij dhe tiparët e Julianit janë të rregullta, që ndoshta teleshikuesit jemi duke ndjekur dhe foton e tij. Mos harroni të nderuar miq, është vetëm 10 vjeç. Një 50 i gjatë apo jo, ka pasur një shenjë në mjekër, është një fëmijë i vogël. Madje tashmë që ai nuk dim se ku ndodhet, familjarët kanë harruar se sa ka qenë. Pra, ne në bisedë që kemi pasur
me ta kemi haruar na duket nga bisedat e të tjerëve, kështu sikur është në një djalë i madh, por në të vërtetë është vetëm një fëmijë 10 vjeçar. Ana, pra ngelemi pak atë ditë kur ti e ke përcjell, ai tha do të dal për të luajtur me shokët. Dhe ndërkohë rastësisht e ke parë po në çfarë ore e epe tek kupola? 12 e paka që ndonë. 12 e paka. Shkaluara 12. Ishte i shoqëruar. Po, ishte me një djalë moshatar në vend. Këtë djalë moshatar e kishe parë në njëherë tjetër apo? Nuk i vura shumë rëndësi aty, domethënë nuk e shikova shumë, vetëm fola me vllajën dhe i thash ikën në shtëpi se do shkosh në shkollë, thash se ka marrë babin telefon. Edhe këtë tha mirë, mirë. Edhe unë nika, vazhdova rrugën, pastaj, nuk e di. Atë ditë ka qenë koha pak me shi, apo ka qenë jo, koha mirë? Jo, atërën ishte mirë, më thënë. Bas ditë era shi, edhe më gjestë era pak shi. A i kështë veshur, atë ditë thamë, s'kishtë veshur asë gjupë. Me ishte me tuta, pra me tuta. Pa. Me i bluze, pa mbuku edhe pa. I pal tuta. Dhe i pal atlete? Të barda. Thamë është një 50 i gjatë, në mjekër ka një shënjë dhe në vetullën e majtë është ka një të vrarë që i ka ngelur shënjë nga... Ka qënë tip shumë i shoqërushëm, apo jo, Luzet? Të pak të në... I dashur me shokët, nuk ka qënë tip që kryon të probleme. Ka qënë i përkëdhelur në familje, të gjithë ishit të e përkëdhelit? Ishte i përkëdhelur, se ishte me i vogle. Nga të gjithë, shife. Në lidhje me vllajën e tij të madh, pra i cili ishte më i madh nga fëmijët. Si kanë qenë marrë, sepse mosha diferenca e moshës ishte e madhe, po. Jo, mirë. Duheshin me njëri tjetrin, po, domethënë mirë, nuk kishte ndonjë kështu që i madhi kujdesi, domethënë për këtë. Po, madje shpeshherë dhe i bërtiste kur ai mos shkoi aty. Me mësimin si ka qenë? Shumë mirë. Me mësimin ka qenë shumë mirë. Sonte, i regull, në gjithë gjë, i kishtë të regull, të dhe më thonë, libra, fëtëtore, të... Vim pra këtë e ka jo ditë, pra, ti e për rethorës 12, apo jo? Pa. Në, te kupolla, pikrisht, te kë... në Laprak. Pa. Ndërkohë që, Luze, kur fillua të dysh... të shqetsojsh, se aji nuk po këthe edhe diçka, ka ndodhur, ku ka shku... në që fësa ka qënë ora, kur ju? Filua të shqetësoshit. Dhe me thënë, së mbas irda në shpi, se kësha atë motra, dhe prita motrën për drejkë, dhe me thënë, me përcolla, në të kohë që përcolla motrën, shkolla për ta marë. Se gjithmonë që shkonë të në internet, dhe së... Kër shkoj aty, më thotë që nuk ka ikë në orën trejë, tha, i kritu në dy persona, tha, edhe si pa dëshirë doli, tha, po doli, dhe me thënë, iku. Ma dhe unë gjithmonë kujtova se kështë shku ke motra. Aty shkova pyta, më tha s'ka ardhë. Me nipin e motrës, me këtë djalin 16 vjeçar, që shoqëroi kohët e fundit, ishte takuar atë ditë? Jo, kishte 2-3 ditë ai që nuk kishte dalë për jashtë, domethënë se kishte qenë pa qef. Si që më thotë Mesa edhe... Pra atë ditë nuk është se janë takuar? Jo, dola kërkova në për qendrat e internetit, që kisha aty në Laprak vetë, e tha shkova në shpi. Komunikova me qunin e madhë, i thash, se gjitha në asë një vend, i thash, që të bëjmë kërkojmë. Dhe i doli, pëstaj, mori 3-4 shokët e vetë, dhe me thamë, doli kërkovit. Thash, ka shku të në një shokë, se nuk më shkon të mendja që do ndodhë të kjo. Thash, do jetë të në një shokë, se binte edhe shie, dhe s'ka mundësi me dalë. Po, zakonisht nuk rrin të palajmëruar në që se do rrit të shokët. Pra, gjatorës që ti filluar të akërkoj, është filluar të binte shi? Në orën 3 gjys ka fillu shi, ka rrën shi gjithë natën. Dhe nga kjo, thash, do jetë në i shokës, do jetë duke lujtur edhe... Zonja internetit, në rreth çfarë ore, e mbante mend orën se kur ai kishte dalë? Ajo tha doli nga ora 3. Nga ora 3. Në orën 3 tha ka dalë që këtu kishte një flamur. Pra, në orën 12 të bëjmë një, pra një përmbledhje imagjinare tashmë. Në qoftë se ai ti e ke parë në orën 10 tek kupola, në orën 12, nga ora 12 sipas ndoshta ka shkuar direkt tek internet kafe. Kishte kohë çfarë tha zonja? Kishte kohë që qëndronte aty apo? Qëndrovi çere kore, thas kishte vende për të ulta, kishte i flamurën dorë, më tha e do. Dhe domethënë
Unë i thash, s'kam qa dua se kam baru fejst, në më thëmë. Dhe në ato momente, tha, vine të rejsim dy persona, edhe nuk në dha nëj... Pra, nëse zonja internet kafe thot se ka qëndruar vetëm qerekore, aty duhet këtë shkuar e thorës trepajnë qerek, ja 2:30. Linë pjotja nga ora 12, diri në orën 2:30, ku ka qënë? Unë do doja t'ju bëja dhe njëherë thirë të gjitha atyre personave që në ndjekin momentalisht, edhe shokve të Julianit, të gjitha ta që e kanë parë, qoftë dhe anonim, vetëm nga tregoni nëse keni takuar Julianin nga ora 12 deri në orën 2:30. Ta saj dite ka qënë 30 nëntor i vitit kaluar, edhe njëherë ju bërithirit të gjitha atyre persona që ndoshta mund të kemë parë, ora 12 deri në 2:30 është ka qënë ditë, është një orë që në atë rrugë, rifet pra, kalojnë shumë kalimtarë, dikush duhet ta ketë parë. Edhe njëherë do t'i bëja thirrje atit djalit të vogël që Ana nuk e mban mend, po që atë ditë ka qenë i shoqëruar me Julianin. Në qoftë se ka qenë shok i shkollës, në qoftë se ka qenë dikush nga lagja, ku ai atë ditë kishte dalë për të luajtur, për të shkuar në këtë internet kafe, ne nuk e dim, por në qoftë se na ndjek në këto momente, do t'i lutesha thjesht të telefononte dhe të na tregonte pra ku ka shkuar me Julianin. Pasi atë ditë që ka shkuar në internet kafe, zonja internetit thotë se ai ka qenë vetëm, pra ka hyrë vetëm në internet. Ka qëndruar çerekore, kanë bërë një bisedë, madje ka dashur t'i dhurojë dhe asaj një flamur për pa të pavarësisë, ndërkohë që më vonë sipas zonjës, sepse gjithmonë këto dëshmi janë vetëm sipas saj. Kanë ardhur dy djem dhe e kanë marrë dhe ai ka dalë jashtë. Sipas saj, ai i njihte këta persona? Të pak në qëfar reagimi ka bërë? Së di se s'na jetë asë një... Nuk në shpjegon, si a i ka dalë ose e ka në të rritë. Zakonisht, kur a i shkonte në këtë internet kafe, fliste, futoj në Facebook, apo fliste... Vetëm se luanin. Nuk është se fliste edhe me... Jo, jo. Kishim internet në shpje. Po. Vetëm për të luajtur vinte. Vetëm për të luajtur. Nuk është se të futen në Facebook, apo fliste me shokët të tjerë, apo me juve, apo... Absolutisht. Pra, atë ditë a i ka të qëndruar vetëm çerekore në këti internet kafe dhe shumë... Kështu si që na thot ajo, se ne vetës... Se di. Ka dalë në një person që është vërtetuar fakti se a i ka qënë atë ditë, përveç kësaj zonje. Ka dalë në një person tjetër që të vërtetoj se a i ka qënë atë ditë në internet kafe? Po, në cunë atë tjerë, mos atë arte vetë, dhe më thënë që a i ishte këtu, po nuk e pamë se gushë e thritën. Pra ka pas edhe djemë të tjerë, mos atë arte, që rrinin me të, dhe më thënë. Ndërkohë që unë do të doja të kaloja pra tek gazetarë, të cilët me sa shikoj janë duke marrë informacione dhe të dhëna, po? Pa? Po? Kure, për kur bëhet fjallë? Nëse di, para disa ditë është kohë që... Po që ishte të Julian që unë i burtese e kam marrë në shkoja. E të do t'im kam notin në shkoja, ose motër të martuar në shkoja. Unë do t'a pyës zonjën Luze, ndërkoj që për momentin të ndërruar mi që kërkojnë ndjesë që nuk po bëjmë absolutisht asë gjë publike, por thjesht do t'a pyës. A ketë të martuar ndë një? Jo. Jo, s'ke një lidhje fare, ose ndë një të afërmin tuaj, absolutisht. Nuk ka lidhje visi. Nuk e di, ma di s'kanë asë një të afër në këtë zonë. Gjithës e si ka qënë informacioni? Sa që ka të rëpërë janë e bërgërgërgë me mështë informacioni, që është me takuar në pare, e në takuar, e ka të janë atë i rëma, dhe kur vjeshtë prezentuar është në stonë, në kushkullë, e ka të janë që ahurë në kushkullë, ka në importese, e të në kajë. Po, kënë nga bazohet, dhe në tek foto? E duhet të marë në Mm-hmm.
pyetje par për këtë. Po, çfarë probleme ke? Jo, vazhdo të flasësh ti. Po? Në bazën të këfoto? Po? Kështë një simit ato, jema të prata. Po? Dhe jasë më një nga vetëllat, e kështë të prerë, dhe më thamë, e kështë stilua me një vizën e. Jo, e ka pasur njërë nga vetëllat në anën e majtë? Në anën e majtë edhe mjekërë, ndë më thamë edhe... Po, vetëllën e ka pak të qarë, duket si kur është e gërvishtur e... Po, e ka këtu. Në cip e ka të qarë, jo në me? Në fund vetëllës. Ku? Në qëfar shkolle? Të këtëtit në qënës, dhe nuk e të një shkollë profesionale. Antere... Tani të verifikoj. Nuk më intereson, thua e këtani, tani mundet të marim vesh. Është një informacion, është një telefonat shumë e rëndësishme, ndërkoj që unë edhe njerë duat falenderoj të gjitha ta të cilët janë duke dhe në informacione. Atërë jemi këthyrë në studio të ndërruar miqë. Jemi në këte emision të drejtë për së drejti, në kërkim të fatë të personave të humbur dhe të zhdukur dhe pikërisht në këto momente, pra jemi duke kërkuar për fatin e djalit 10 vjeçar, Julian Çela, janë të lutur gjitha ta personat të cilët janë duke ndjekur emisionin ton live, do t'ju lutesha, pra në qofë se keni të dhëna dhe informacionit të sakta për këtë fmi 10 vjeçar, do t'ju lutesha të kontaktonit me njerë me emisionin ton. Dhe ndërko vazhdojmë bisedën pra me familjarët e Julianit, me nënë dhe me motrën e ti, ndërko që unë doja të pyesja dhe njërë gazetarët ku jemi për momentin me informacionet. Pra, ka pasur telefonata, apo jo, me gjitha të Benard, edhe gjatë gjithë javës, ne kemi pasur telefonata, informacione. Ku jemi për momentin, ku jemi përqëndruar? Në fakt, do themi jemi përqëndruar, thjesht vetëm nisur nga telefonatat, pasi mund themi se kemi edhe fokus tjetër përveç atyre nga kanë ardhur telefonatat, por... Po marim një erë telefonatat dhe nga kanë ardhur. Kryesisht ato kanë qënë për që ditë në javën e kaluar dhe gjatë javës, kanë qënë përqëndruar në Kosovë. Në fakt kanë qënë informacione shumë të përgjithshme, sepse jepnin vëndë shumë publike, nuk jepnin vëndë disi konkrete, por thonin në për stacionë autobuzash, gjënë cilën normalisht në qofë se njëri u tonë është vedem për disa minuta dhe pastaj destinacioni është për në vënd tjetër. Janë dhënë disa qytetet e Kosovës, është dhënë Gjilani, është dhënë Prizreni, është dhënë Suareka, por, si që thamë, kanë qënë informacionet e cilat vinin për një ditë, dy ditë më përpare, ose disa orë më përpare dhe naturisht personin nuk kishte se si të gjendoj më në momenti që njerëzit tanë kontrolonin, po në të njëti në vënd. Ndërkohë, në këtë pikë do doja të pyesja familjarët e Julian, pra... Ka qënë ndo njerë në Kosovë, Juliani, më përpara? Ka shpryrë ndo njerë dëshirë, ka pas dëshirë të shkoj në Kosovë? Nuk ka qënë asë njerë, ma dhjesë ka shpryrë dëshirën? Përveç që ju kenit ka dalë ndo njerë jashtë Shqipërisë, pra keni qënë ndo njerë me pushime diku, apo e keni quar me pushime, gjithmonë ka qënë me juve, apo jo? Po, Benar. Këto kanë qënë informacionet, pra së që thash, më të shumëtat cilat vinin nga Kosova. Ka patur dhe disa informacionet tjera që ishën në për qytetet ndryshme, po prapë këtu në Shqipëri. Ka patur informacionet që vinin nga qyteti i Vlorës, vinin nga Librashti. Të gjitha këto kanë qënë në bazë të ngjashmërive. Asë njëri për tyre nuk dinë të thoshte se kishte folur konkretisht
me ato fëmijë për të cilën thonë se ngjason me Julianin, por thjesht niseshin nga ngjashmëria. Shpeshherë jemi duke ndjekur dhe foton e tij në këto momente. Ne blesonte kemi ndryuar foton, kemi vënë një foto të re, pasi më përpara ka qenë një foto ku djali ka pasur një kapuç dhe për irës vërtetës të gjithë orientoheshin nga veshjet në cilin ai ka mbajtur ditën e fundit. Pra ka patur një bluzë me kapuç dhe të gjithë orientoheshin tek gjithë fëmijët që mund të ngjasonin me Julianin dhe ishin të veshur por në të njëjtën mënyrë. Por natyrisht janë bërë 40 ditë, ai nuk mund të jetë më me të njëjtën veshje dhe mbi gjitha ndoshta ai nuk qarkullon aq lirshëm sa ç'mund të kujtojmë ne. Por ne jemi detyruar të verifikojmë çdo lloj informacioni dhe ta marrim disi të mirëqen mbi gjitha dhe për të respektuar të gjitha ata teleshikues të cilët nisën nga dëshira e mirë për të ndihmuar. Ndërkohë që me sa shikoj sonte janë duke ardhur të tjera telefonata, unë do t'ju lutesha, të ndërruar miq, që unë e kam thënë dhe javën e kaluar, por edhe sonte, do t'ju kërkoja pra në qoftë se shikoni një djalë që ju sipas informacioneve që jeni duke dhënë, deklaroni se mund të jetë Juliani, thjesht një foto, do t'na ndihmonte jashtë mase, ose ndalojeni, se është një fëmijë 10 vjeç, në qoftë se shikoni të vetmuar apo të shoqëruar me dikë dhe ju ngjason jashtëzakonisht shumë me Julianin që ne kërkojmë, dua të thënë se fotot e tij tashmë i ka kaluar pra edhe Interpolit dhe është person në kërkim dhe nga Interpoli shqiptar, pra ju mund ta ndaloni dhe ta pyesni si quhet, ku banon, ku është familja e tij. Ti bëni një foto dhe kjo do të na ndihmonte shumë për të vërtetuar dhe njëherë se ky person për cilin ju jeni duke dhënë informacione është vërtet Juliani që ne kërkojmë. Unë do të doja pak të më tregonit në qoftë se kemi diçka tjetër sonte, sepse ka pasur disa telefonata të rëndësishme. Benard, ke diçka tjetër për të shtuar? Unë do doja të shtoja në pyetjet e telefonatave të tjera, unë do doja të rikthesha edhe njëherë ashtu siç e kishim përmendur dhe në insertin që transmetuam për Julianin. Të rikthenim edhe njëherë vëmendjen në kohën kur Juliani ka humbur dhe pikërisht në lagjen e Laprakës. Unë do doja të bëja thirrje të gjithë qytetarëve të cilët jetojnë në atë zonë, që të kenë mirësinë dhe të tregojnë se çfarë kanë parë për këto fëmijë. Është pamundur që një fëmijë të zhduket në mes të ditës dhe të gjithë të mbajnë gojën mbyllur. Mbi të gjitha, ne kemi përmendur edhe në insert kanë qenë dy adoleshentë, të paktën për njërin nuk mund të themi se është i tillë. E kemi takuar dhe personalisht, i cili nuk na ka deklaruar asgjë. Megjithse disa ditë më përpara ka qenë deri në orën 4 të mëngjesit i shoqëruar me Julianin nëpër rrugët e Tiranës, dhe askush nuk mund të vërtetojë thënjet e tij nëse ata kanë qenë në një internet apo në cilin vend kanë qenë. Të paktën vazhdon të mbetet i dyshimt ky person dhe sido që të jetë puna është i mirëpritur sonte të telefonoj dhe të japë versionin e tij në mënyrë që edhe teleshikuesit ta dëgjojnë. Por pse jo dhe zonja e internetit, për të cilën ne nuk kemi asgjë, por thjesht duam bashkëpunimin e saj. Kemi shkuar dy herë për të takuar dhe ne thjesht duam që ajo të jetë bashkëpunëtori me ne në këtë rast për të zgjidhur këtë çështje kaq enigmatike. Mos harojmë se këtu bëhet fjalë për një fëmijë 10 vjeçar. Edhe një herë do t'i lutesha le të mendojmë se cili nga ne, sikur dikush nga familja ka humbur dhe le të mos qëndrojmë indiferent, por duhet t'i japim informacionin nëse kemi dëgjuar diçka dhe nëse e kemi parë. Luze, unë do doja dhe pak të më tregonit, pra, për atë ngjarje që ka ndodhur 4 ditë më përpara. Ai ka ardhur rreth orës 4 të mëngjesit atë ditë, një gjë e pazakontshme, apo jo, për një fëmijë 10 vjeçar. Ju keni qenë të shqetësuar, por për të mos ta bërë buj, pra, për të mos e marrë vesh familja e madhe, sepse ju keni një familje të madhe, i keni mbajtur të gjithën vetë dhe të nesmen këtë gjë e keni sqaruar me Julianin. Si është përgjigjur ai, ku ka qenë atë ditë? Ishte në internet, domethënë. Ka qenë me, ka deklaruar se me kë ka qenë? Jo? Jo. Nuk ka deklaruar. Ka deklaruar thjesht që ka qenë në internet, ju u shqetësuat, pra kalonte ora dhe ai nuk po vinte. Çfarë doli ta kërkoni atë natë? Jo, në atë natë dinim se ishte ketezja, se na tha që do rri ketezja, dhe dinim ketezja. Vetëm kur vinë në 4 mëngjesit, bile su trema, kush erdhe. Edhe a bërën ku ishe mu? Tha, isha në internet, më thamë. Dhe shpo që bërë? Dhe tani, ne dim ketezja.
Po jo ta erdha. Vetëm kaq, domethënë mëngjes po sa e pyetën po. Të nesër pastaj ju pyetët tezën dhe deri në çfarë ore kishte qenë aty? Deri në orën 10. Deri në orën 10. Më tej ishte larguar. Tezja banonte tek diku tek treni? Jo. Tek ku banonte? Në fund të brendës. Në fund të brendës. Pra ishte afër, nuk është se ishte larg jush. Aha, kishte qenë ndodhur dhe herë të tjera ai të vinte vetëm nga Tezja? Po, vinte. Vinte vetëm edhe më vonë se ora 10? Ja, jo, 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 jo. Po rrinte ke Tezja. Po rrinte më vonë, shkoi e merre ose. Atë ditë kur biseduat pra me motrën tuaj, me Tezën, gjithmonë komunikoni me telefon, domethënë që. Ajo çfarë tha atë ditë, e kishte vendosur që të flinte aty dhe papritur u ngritë dhe doli apo? Ai s'ka thënë gjë fare, domethënë ka dalë pa njoftuar. Kur ju e pyetët, të nesmen e pyetët apo jo? Jo, se pyeta se e dije që thash në internet, po nuk më shkoi mendja që ai kishte ikë. Domethënë nga shtëpia. Interneti ka qenë pikërisht te ky internet kafe te kjo zonë që ka ikur ditën e fundit? Aty thot. Ajo çfarë deklaron? Deklaron që atë ditë ka qenë deri në 4 të mëngjesit? Ajo s'thot asnjë gjë se ajo nuk po na tregon asnjë version, domethënë që çfarë ka ndodhur. Nuk na jep asnjë sqarim. Është nuk dim as neve si të veprojmë, se kemi ne ndonjë. E kuptoj. Se nuk mund të merremi ne personalisht, domethënë, në mënyrë private. Unë dua t'ju bëj një pyetje tjetër. Atë ditë pra ai erdhi në 4 të mëngjesit, ju tha se ishte në internet kafe, të nesërme kishte shkollë, vajti në shkollë? Jo, s'kishte me pushime. Ishte e diel. Kështu në ndarë, domethënë. Ka qenë ditë diel, u ngrit vonë që u ngrit vonë. Pasi ishte mëngjes apo jo kur u shkëndyer. Nga që ai ka qenë i rregull gjithmonë dhe unë nuk i vura shumë, domethënë vëmendje. Dhe ndoshta kjo ishte u shqetësuat në të vërtetë, u shqetësuat atë ditë që ishte hera e parë që ai ishte hera e parë në 4 të mëngjesit. Ishte hera e parë dhe na që unë s'kam parë ndonjë parregullsi tek ai dhe nuk kisha ndonjë në i ide, ose në i frikë, do më thonë që të shqetësosha më shumë se ka qenë shumë i rregullt, me mësime mirë, nuk kisha vënë re, do më thonë në i gjë të ka i, që më vindë të ndryshime. Këtë fakt se ai u këthyën 4 në mëngjesi dhe të erdhët ty të tregoj, pra se isha në internet kafe, po pjesa tjetër e familje, se morën vesh se ai atë ditë? Jo. E mbajte për brënda, po jo, ndërkohë që si ishte pastaj si ishte në ditët në vazhdim? Vure rendo një shqetësim tek ai apo ishte si zakonisht? Si zakonisht, domethënë nuk sa ai nuk hapej shumë, domethënë që kapim mësimet, bërim mësimet, i mbarova, domethënë do dal pak poshtë kur dilte. Sa ditë kaluan që nga pra momenti që ai është dukur dhe nga ajo ditë? Ajo ditë ishte duke e diel, do më thonë diel në mëgjes që erdhe në shpi, dhe saj të premë të premëtën, apo jo? Gjithë java ishte pushime. Gati 5 ditë, apo jo? 5 ditë që nga e diela, gjithë java ishte pushim, atë javë ka dalë vazhdimisht, apo ka qëndruar në shpi? Dilte, edhe rinte, po dilte, do më thonë. Kur ishte kompjuter lirë në shpi, rinte në shpi. Për të ndryshë pastaj ka dalë. Gjithë të 5 ditë, ju ishte ai Julian që ka qenë si zakonisht, apo vurë të rejnë në ndryshim të? Nuk i vurë rej gjënës, do më thonë se që lovin që ishim festa, të në kuptonë dhe kërkon të 1.000 lek, 2.000 lek, do më thonë ja jepësha. Me kë ka qenë më shumë i lidur në familje, Juliani? Me mua, do më thonë, me mua që ishte, i thoshtë të gjdoj gjërë, mante gjëra, dhe më thëmë, sekrete. Pra, Juliani ka dhe një përveç anës, ju keni dhe dy vajzat tjera, apo jo? Motra e me vogla, sa diferencë kishte me Juliani? Josh, ishte 2 vjetë që më thëmë. A, ishte, akoma e mashë. Vlaj ka 9 vjetë diferencë, vlaj i mashë ka 9 vjetë me ato diferencë. Pra, në familje më shumë ishte i lidur me juve, në lidhje me tjatin, si ka pasur mardhënjet? Mirë, dhe më thëmë, gjithonë. Shaka, flisnin, më thonë sa jam rritë, mate, bëndë të ca, kështu dhe më thonë që mirë, jo që se ne kemi majtë gjithmonë në afrë dhe
Nuk i vum re gjë, domethënë. Ka qenë fëmijë me seder, pra. Shumë me seder, preke, për çdo gjë preken. Nëse i foshën ai fjalë që si pëlqente, domethënë ai qante pa zë, nuk ndjej vetë. Duke marrë parasysh se ai atë ditë është kthyer shumë vonë për një fëmijë 10 vjeçar, është ka qenë ora 4 e mëngjesit, ju besoj i keni folur të nesërmen që unë nuk... I ke folur dhe ta, e them këtë jo, në kuptimin që... I kam thënë edhe unë nuk kuptoja, do me thënë ai një gjëtë keqe të ka i, se nuk më bënd të veprime dhe në shpi, do me thënë. Ka qënë, do me thënë, tipi qetë. Nuk ka qënë fmi, as rëmuja gji, as të zdje me një rria, nuk e ti, as vetë nga disë si ka ndodhë të. Me gjitha të ti vetë tani që ndodhi në gjarja, pra tani që Julianin e nuk e dim ku ndodhet, e ke pra pishman me veten tënde, sepse nuk është normale të vi fëmia në orën 4 të mëngjesit, 10 vjeç dhe të mos pra mos alarmohesh, të marrësh vesh të paktën se ku ka qenë ky fëmijë. Ju than internet kafe, po tashmë që ndodhi historia. Je pishman me veten tënde që pse nuk janë nxorë atë ditë ku kishte qenë vërtet? Pishman jam se po nuk na që nuk vija re tek ai edhe nuk i bëra shumë pytje, dhe më thëmë, vetës, ose ati. Ana, ti ke qënë personi fundit që e ke para, po jo te kupola. Mund të matë, sa zgjatja i moment, pra, kur e ke takuar? Asë 2 minuta në këmë, dhe më thëmë, se dhe i ishte, unë isha me vajzën, edhe i ishte, sa takoj pak vajzën, dhe më thëmë, tha po ikit, thash po ikit në shpi, motra, mos rrugëve, thash unë shko, se të shko shko. E mirë më thamë, vetëm ka ishtë, më thonë, do më vazhdova, thashtë të iku për shpi. Juliani ka qenë vllai i vogël i familjes, apo jo? Jam e bindur që të gjithë e donit, ti ke fëmijë vetë, dhe tashmë di çdo të thotë, por tashmë që ai nuk e dim se ku ndodhet, është i zhdukur. Ajo ka qenë moment i fundit që ti e ke parë. Do të doje që atë ditë ta merri për dorë, pra siç atë mendoj pse s'e mora me vete, vetëm këtë mendoj dom. Kur vajte në shtëpi në çorë more vesh se po ne aty u hutuam drejt se patëm dhe tezën dhe u hutuam, domethënë nuk e vum shumë re, domethënë që serdhe. Pastaj më vonë të erdhi iku mamë ke interneti, domethënë ajo ngele fiksim që pse s'e mora me vete, sepse ndoshta e vuri re, ndoshta ditë ishte i mërzitur apo ishte si zakonisht? Jo, vetëm sa më kujtohet se heca pak hapa dhe ktheva kokën mbrapa. Edhe ai e ktheu kokën, pa ajo shtyp që kur iku nuk kthen kokën mbrapa. Dhe ajo më ngeli fiksim. Në qofë se a i të ndjekës, shpresojmë që ti e diku, Hana, ose në qofë se ka persona që ndoshta e mbajnë. Qëfar do t'i thoshi? Do t'i luta është atë këtheshën, në ka marrë mëllë shumë gjithë, nuk rrimë do të pate. Është prishur gjithë ekuilibri në familja, po jo? Ti atë ditë, kur e ke marrë vesh që, pra flasim për ditën që a i erdhin 4 mëngjesit, kur e marrë vesh që a i erdhin 4 mëngjesit dhe si reagoj, i fole ati përveç? Unë, i fole direkt, pa ndaj që ishte për gjumë, është të fli gjumë, mirë, thë shumë, po ku ishe? Po e pyse, ku ishe, pse ka ti ishe ke tezja të shne? Se pyta shumë atë ditë, ditën tjetër u marrë mame në të të nuk i bëra pyke. Vetëm në momenti që e takova kjo kupolja, ajo më gjelë fisim që pëse se mora me vetën. Ndoshtë, së do kishë ndoshtë që. Në shkollë më thatë që ka qënë në nëzënsi mira, po jo. Tani mbrapa, keni shkuar në njërë në klasën e ti, i ka pas pra pikë të dobët mësimet, nuk mungon të asë njërë në shkollë, apo ka qënë fëmi? Edhe kur ishte smurë, do më thënë shkonë të shkollë dhe shku merë të mësusja në telefon që hec merë njësë është pa qefë. Luze, në qofë se ka persona që dinë sonte se ku ndodhet djali jotë, qëfar do t'i thoshe? Do t'i luze shashtë shumë që ta kthejnë në familje. Nuk do kena se gjithë, do më thënë thjesht kthejnë se është një fëmijë 10 vjeç dhe ne e presim. Dëvërrej si kur gjithë kanë fëmija, apo motra, apo vlejzër në shpitë të tyre.
Si kanë qenë që dhe më këtë do që tjetë. Me këtë do që tjetë i shoqëruar, dua që a i të kthehet në shtëpi. Kemi asë gjë, dhe me thëmë, me asë njëri, asë. Dyshimet e tua më të shumëta, pra, mendonë se ndoshtë ashtë larguar me dëshirën e ti, apo kemë këtu kemi të bëjmë me rëmbim? Këtë nuk e di, se së më ka dhe në një arsye dhe nuk e di. Pra, tashmë kanë luan rreth, po bëjnë rreth 2 muaj, apo jo? Të vi data 30 janarë, në bush 2 muaj. Kanë luan festat e vitit të ri pa Juliani, duke mos e ditur. Për ne s'ka qenë vitri. Thjesht e presim, na kthejt në shtëpi sa më parë, për ne dhe për Julianin, se ka lënë shkollën për gjysmë, jeta vazhdojnë, kështu që nuk dua që ai të ngelet mrapa dhe të jetë pa ne. Do ketë mbështetjen tonë, në çdo drejtim, dhe më thëmë dhe jemi shumë mbështetës. Me që kanë kaluar 2 muaj dhe është diçka shumë e madhe dhe ai ndoshta ka frikë të kthehet. Dhe arrin, do me thëmë, tek mësimet arrin, nuk ja kam frikë në fare, dhe me thëmë që nëse ka frikë të kthehet, ndoshta nga reagimi juaj. Ai mos ketë as frikë dhe as gjë, se ne e duam aq shumë sa nuk do ketë as gjë në familja. Do e mbështesim shumë. Nga të gjithë, do ketë përkrahjen tonë, do e majmë shumë afër. Marrim edhe anën tjetër. Në qoftë se pra Juliani është rrëmbyer, është vetëm 10 vjeç. Atyre personave që ndoshta e kanë, këto janë supozime, sepse deri tani juve nuk është se ju është bërë ndonjë telefonatë anonime, apo ju kanë kërkuar diçka, apo... Me gjitha të ne supozojmë, ose ka iku me dëshirën e ti, ose është rëmbyer, e kanë rëmbyer. Për një arsye që ne nuk e dim. Me gjitha të, ndoshta të gjitha ta personat që e mbajnë dhe e kanë diku, qëfar do të thoshit? Jeshtë ato le ta vëndorë në zemër si për njerëzit e vetë më tafër që ata ndjenë, ta kthejnë, na ne nuk do kenë, do më thonë, absolutisht asë një loj, asë nuk kam për ta pytë se ku ishe, se a vetë larguar apo iku, thjesht a i të kthejtë në familje si qka qënë. Nuk duam, nuk kemi asë një gjënë. Nuk duam ta dimë se kush është. Rëndësi ka që a i të kthejtë? Rëndësi ka vetëm të më kthejtë djale në shpi. Nuk ka rëndësi se kush e ka pasë. Nuk do ketë asë një lojë. Të shpresojmë midis nesh. Të shpresojmë dhe sonte. Ne jemi në një emision të drejtë për së drejti. Ndoshta të gjitha ta personat që e din ku ndodhët Juliani, mund të asilin këtu të televizionin publik shqiptar, të lënë, të largohen dhe sonte ti të ktheshe me djallin në shpi. Ndoshta shumë mirë që a i të kthej nga kjo studio, dvinte, dhe nuk do kishim punë asë me një rima. Kjo do ishte maj mira për qoftë për personat ose qoftë për çdo njëri dhe ta mendojnë shumë mirë që na ne nuk do ketë asë një gjë. Thjesht mua të më kthej djallin në shpi. Kjo do jetë. Nuk do ketë asë një lojë pyte në asë një. Unë do doja në këtë momente të pyesja sepse dëgjoj që ka telefonata. Do doja të pyesja gazetarët ku jemi për momentin. Më tregoni ku jemi me informacionet dhe të dhënat. Aha, visi. Aha. Ka pasë një këtë është e për në Sarand. Ku? Në Sarand. Po? Ka ku Lyp të Lek. Po? E këshën partë dhe në Delvin. Nga bazohet, vetëm të foto? Foto e ka pyesur. Po? E ka thënë që gjithë me nëmë më ka vrar njërë ku jam jetim. Aha. Pasaj ka mesajë që bëjë për të jemi. Si është? Po? Aha, është thjesht së gjyrim. Ndërkohë, Stella, po, si? E shumë të tjera si këto. Aha, Stella? Êshtë është një grua që ka sëmë për ditë të para dhjetorit, sot. Ka qënë të tuqani i me shëqëra me që t'jam. Po? Bazëdhëm të kë foto, apo ka diçka tjetër? Nuk fliste, sa ishte frikë në të tuqonat. Në qëfar date? Ditë të para dhjetorit. Ditë të para të djetorit, në fillim të djetorit. Po, po. A, tek
ndoshta mund t'ju kaloj kjo, mund t'ja kalosh si informacion Benardit për ta pyetur. Me sa shikoj, ka shumë telefonata, ne do të bëjmë një përmbledhje të tërë dhe do të shikojmë ndoshta edhe kur të kthehemi, sepse jemi duke ndjekur foton e Julianit edhe një herë të gjithë ju që jeni duke na dhënë informacione, unë dua t'ju falenderoj në emër të familjarëve të tij. Do doja të fokusoheshit mirë në foton e ti, në qofë se shikoni këtë djalë, mund t'i bëni një fotografi, mund t'a ndaloni, dhe mundet me njëherë të telefononi në emisionin tonë sonte. Të shpresojmë që sonte ne do të kemi diçka konkrete për fatë.